Komisioni Medias nisi procedurat për zgjedhjen e kryetarit të ri të Autoritetit të Medias Audiovizive, teksa i bëri thirrje edhe një herë opozitës përmes një letre, që të vijë në komision për të ushtruar detyrimet e saj ligjore. Socialistja Mimoza Hafizi lexoi ftesën drejtuar opozitës, duke u siguruar atyre vullnetin e mazhorancës për të bashkëpunuar për zgjedhjen e kryetarit. Pas zgjedhjes së katër kandidatëve final në listën prej 7 emrash për kryetar, opozita ka të drejtë të përjashtojë dy prej tyre. Më pas dy kandidatët e mbetur do të çohen për votim në kuvent. Të nderuar koleg të opozitës, antari 7, që është njëkohësisht edhe kryetari i ri i AMAS, zgjidhet jo më vonë se 10 ditë pasi të ketë përfunduar procedura e zgjedhjes së antarëve të AMAS. Shfrytëzojmë edhe këtë rast për t'ju siguruar se vendosmëria jonë për të përmbushur detyrimin ligjor dhe politik në zgjidhjen përfundimtare të ngërçit të AMAS, në asnjë rast nuk do të çojë në ndryshimin e ligjit për AMAN apo në cënimin në thelb të drejtës tuaj ligjore si opozitë. Përveç ftesës për të zgjedhur sipas ligjit kryetarin e AMAS, deputetët e majtë të Komisionit të Medias kanë ftuar opozitën për të zgjedhur dhe antarin e propozuar prej tyre. Teksa javën e kaluar mazhoranca votoi emrat e Kledis Gjepalit dhe Piro Mishës, duke zhbllokuar kështu ngërçin në AMA. Pas përfundimit të procesit për zgjedhjen e kryetarit të AMAS, Komisioni do të nisë procedurat për të zgjedhur Këshillin Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar.